Të nderuar shikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion informativ në televizionin e Prizrenit. U përkujtua 25 vjetori i betejës së UQK-s tek kullat e Hoqës. Kryetari i Shkodrës, Benet Beci, vizitoi Prizrenin. Reaktivizohet skuadra e futbolit Drini i Bardh nga Gjonaj i Hasit. Me një manifestim të dielën para lapidarit të dëshmorit të Nazim Buturi dhe martirëve të Hoqës të qytetit, është përkujtuar 25 vjetori i betejës tek vendi i njohur si Kulla e Hoqës. Të dielën me një manifestim është përkujtuar 25 vjetori i betejës tek vendi Kulla e Hoqës në Hoqë të qytetit. Pjesë e shënimit të kësaj ngjarje ku në betejën e parë frontale forcat e ushtrisë shërimtare të Kosovës zbrapsen armikun që ja kishte mësyr zonës së lirë të UÇK-s në Vrri, ishin antar të shoqatave të dalë nga lufta, banor të Vrrinit dhe përfaqësues të pushtetit lokal në Prizren. Kryesuesja e Kuvendit të Prizrenit Antigona Berisha Bityqi tha se betejat 16 korrikut të vitit 1998 ishte shembulli më i mirë se si duhet të luftohet për liri, frimzim edhe për shumë ushtare vullnetar të cilët pandalshëm ju bashkuan radhëve të UÇK-s. Rezistenca e djemve dhe e burrave të fshatit Hoqë qytetit, bashkë me shumë trimat të tjerë të fshatrave për rreth, zhvilluan një betejë disa orëshe të mundimshme, fatmirësisht pa humbje nga ana e tyre, por me humbje e dëme për agresorin serb. Beteja e 16 korrikut, por edhe shumë të tjera që ndodhe në vitin 98, e deri në qershor të 99-s, neve si përfaqësues direkt të qytetarve dhe shërbyes të popullit, datat e tila në shërben si momente për frymëzim, për të punuar e trasuar rrugën e tyre në shërbim të komunitetit dhe në avancimin e proceseve, shtetërore për ruajtje në Kosovës si amanet e njëherit jetësimin e idealeve të dëshmorve, të rënë altarin e lirisë për ditët që ne po i gëzojmë. Kryetari i Shoqatës së Veteranëve të UÇK-s në Hoqë të qytetit, Shemedin Krasniqi, tha se kjo betejë duhet të na kujtojë të kaluarën tonë të lavdishme. Organizimi dhe vullneti i trimave të UÇK-s ishte i madh për të pranuar dhe fituar këtë betejë. Beteja frontale kishte filluar. Forcat armike ishin të mëdha dhe të pajisura edhe me tenke dhe autoblinga. Trimat e UÇK-s nga Vrrinje e Lumba ishin të pathyër. Betejes ju bashkuan edhe forcat të UÇK-s nga Eshkova me agim Shalën, nga Bilusha e Poslishti me komandant Zafir Berishën, nga Lagja Tusus me komandant Nasir Berishën dhe me strategjin e komandant Gjevat Berishës. Komandanti Brigadës 125 të UÇK-s për zonën e Pashtrikut në Atbasha, tha se në këtë betejë e hoi pushka djemve të Vrrinit që u këndërvun suksesshëm armikut duke e zbrapsur atë nga mësimja drejt shtabit të UÇK-s në Eshkovë. Pjesa e Vrrinit ishte zëri i parë që u këndërvy forcave të armikut nga djemët më të mirë të pësajtreve. Pjesa e Vrrinit është një tokë e thyë, shtirë e manëvrushme për forcat e armikut. Prandaj, ai u detyrua që të bëj të shti me artilleri nga distancat e larta sepse tankcat dhe artilleria shtirë që të mërinin këtë teren. Por duke ditur edhe që zemrat e këty malësorve të Prizrenit janë të mëdha. Fidan Shalja, familja të cilit i dha shumë dëshmor lirisë e Kosovës, tha se beteja 25 vite më parë kishte një rëndësi të veçantë, ku trimat e Kosovës nuk lejuan armikun që të futet në lokalitetet e Vrrinit ku ndodhej popullata e tërë. Beteja e 16 korrikut ishte në njëna ndër betejat që
ushtria shlirimtare e Kosovës u sfidu me forcat okupatore të armikut, ku plumbat e pare në lagjën Tusuz i filluan armiku për ta vrar Agim Shalën, bashkë me ta ku ishte edhe Gjimshit Krasnishi, e cila bete u shtrejnë drejt kullave, këtu ku jemi tash poshtë neve, kullave të Hoqës së qytetit dhe në drejtim të Poslishtit. Për të gjithë të pranishmit u shfaq edhe një program i pasur artistik. Të hënën, kryetari i Prizrenit, Shaqir Totaj, ka pritur në vizit kryetarin e bashkësisë Shkodrës, Benet Beci, i cili është shoqëruar nga ambasadori Shqipërisë në Kosovë, Qemal Mingjozi. Pas bashkëbisedimit me misafirët e ti, para kamerave, kryetari Shaqir Totaj tha se Prizrenin dhe Shkodrën e lidhin shumë gjëra të përbashkëta tradicionale, kulturore, dhe ne biseduam që të bashkëpunojmë ngushtë në radhë të parë për të ngritur kapacitetet tona turistike të përbashkëta. Është një mundësi e tillë që të bëjmë për shembull ditët e Prizrenit në Shkodër, apo ditët e Shkodrës në Prizren, ku përfshihet edhe kultura, edhe turizmi, edhe biznesi, edhe sporti, edhe gjitha. Edhe është diçka që ne të ta shqyrtojmë dhe jam shumë i sigur se do të gjejmë forma dhe varianta se si të organizojmë edhe në këtë mënyrë do të kontribuojmë në levizje nga Prizreni në Shkodër edhe nga Shkodër në Prizren. Sepse ka shumë gjonat përbashkëta të cilat duhet të promovohen edhe të shfrytëzohen në funksion të ngritjes e kapaciteteve turistike për të dy palët. Ndërkaq, kryetari i bashkisë Shkodrës, Benet Beci, tha se ky takim është fillimi i një rrugtimi të gjatë bashkëpunimi shumë dimensional. Cilësia e kryetarit bashkie dhe më duhet ta shoh nga një këndvështrim i tjetër, nga një këndvështrim bashkëpunimi, nga një këndvështrim zhvillimi dhe sot gjeta kënaqësinë dhe pata kënaqësinë që me kryetarin të shkëmbenin dhe diskutonin për sa mënyra dhe mundësi kemi që mes dy bashkive tona, mes Prizrenit dhe Shkodrës të zhvillojmë një bashkëpunim i cili është jo vetëm historik, jo vetëm kulturor, jo vetëm sportiv, jo vetëm do të thoja turistik, por edhe ekonomik. Të gjitha këto diskutime sot mendoj se kanë qenë shumë të vlefshme si një fillim për një rrugtim të gjatë bashkëpunues me përfitime të dy palëve. Se këto dy qytete shqiptare duhet të bashkunojnë më thellë në të ardhmen për shkak të qytetarëve, u shpreh edhe ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Qemal Mingjozi. Shekullore do thonja unë që ekziston midis tyre dy pjesëve të treve son kombëtare që duhet i çojmë më tej. Është e rëndësishme që vullneti i shprehur sot, ne bisedojmë për tema të tjera që janë me shumë interes, do të bëj të mundur që të venë zbatim, sepse në radh parë nuk është thjesht dëshira politikës, por është dëshira qytetarëve që Prizrenin dhe Shkodrën ta shikojnë shumë më afër njëjtëtetit se më parë. Ndryshe, deri me tani, bashkëpunimi ndërmjet këtyre dy qyteteve të njohura shqiptare ka funksionuar në masë jo të duhur, andaj nga ky takim u shpreh gatishmëri nga krerët e Prizrenit dhe Shkodrës që në të ardhmen ky bashkëpunim të intensifikohet më tepër. Kryetari i Prizrenit Shaqir Totaj ka shoqëruar të hënën kryetarin e Shkodrës Benet Beci dhe ambasadorin e Shqipërisë në Kosovë Qemal Mingjozi për një vizitë drejtuesve të Festivalit të Filmit Dokumentarëve të Shkurtër DokuFest. Drejtuesit e DokuFest kanë mirëpritur në vizit kryetarin e bashkisë së Kodrës Benet Beci dhe ambasadorin e Shqipërisë në Kosovë Qemal Mingjozi, të cilët janë shoqëruar nga i pari i komunës së Prizrenit Shaqir Totaj. Ky i fundit tha se bashkëpunimi mes dy qyteteve tona në fushën e kulturës është më së domosdoshëm dhe shembulli më i miri i këtij bashkëpunimi më të frytshëm në të ardhmen është organizimi i festivalit DokuFest, që është ndër ngjarjet më të rëndësishme kulturore jo vetëm në vendin tonë. DokuFesti me një farë mënyrë është kënaqësia e Prizrenit, është brendi Prizrenit, edhe komuna normal si e përkra, jo vetëm me financa, po edhe me logistikë, edhe është kënaqësi kur kemi misafir të këtij rangu që kemi ku t'i sillim. I falemndroj edhe zyrtarët e DokuFestit për pritje, pra bëhet fjalë për një festival tashmë ndërkombëtar i cili e promovon jo vetëm Prizrenin, po e promovon edhe tonë Kosovën, edhe diskutimi rreth mënyrës se si ka lindë ideja me organizuar një festival tillë, si bëhet selektimi i filmave, çfarë rritje kemi çdo vjet, janë tema shumë të rëndësishme edhe është një burim i përvojave edhe burim i ideve për diçka tjetër që eventualisht mund të organizohet në Shkodër,
jam i sigur që edhe ne ku shkojmë Shkodër do të kemi mundësi të shofim diçka të tillë. Edhe këtë kjo shkon në funksion të hulumtimit të ideve të reja për jetën kulturore, për projektet të përbashkëta, për mënyrën se si mund të promovojmë më të tjetë qytetin, Shkodrën, bashkëpunimin edhe vlerat që ne i posedojmë. Kryetari i Shkodrës Benet Beci tha se gjithmonë ka qenë impresionuar me të arriturat e Dokufest dhe shkëmbimi për vojave për organizime kulturore edhe në qytetin që ai e drejton janë të mirë pritura. Kam qenë gjithmonë impresionuar nga ky aktivitet, ja i lidh shumë Prizrenin me filmin dhe me një aktivitet të rëndësishëm të qytetit, që është pothuajse i shkrirë dhe isha kurioz të dija dhe mësova shumë sot për mënyrën si është organizuar, për historinë. Unë vi nga kuadri në një diskutimi me kryetarin e bashkisë për gjithë mënyrat të bashkëpunimit mes Prizrenit dhe Shkodrës dhe shoh se eksperiencat më të mira të secilit është mirë që ti dimë dhe ti ndajmë njëri tjetrin. Për mua është një aktivitet jashtëzakonshëm, mënyra si është organizuar, edhe mënyra se si po rritet si aktivitet. I kemi ftuar dhe organizatorët këtu për në Shkodrë, sigurisht ndoshta do të vim një ditë edhe për të marrë pjesë në festival. Jam të impresionuar dhe njëkohësisht shumë falënderues për mikpritjen edhe për dhënien e mundësisë për të diskutuar së bashku për evente të tilla. Drejtori artistik i Dokufest, Veton Nurkollari, gjithashtu përmendi mundësinë e shkëmbimit të përvojave me organizmat kulturor shkodran për zhvillimin dhe kultivimin e kulturës. Edhe mendoj që do të ishte mirë me punu në atë drejtim, dy anësh, në për këtu edhe për Shkodrës, me i pa mundësit, se qka, thashe edhe një Shkodra dhe Prizreni kanë disa në qashmëri qërat mund të shfrytëzohen, dhe dobit dërsia. Dhe unë jam ikëzuar nëse provojmë të arrisim këtë bashkëpunim. Gjatë kësaj vizite, kreu i bashkisë së Kodrës Benet Beci shprej dëshirën e ti që këtë vit të përcjell nga afër edicionin e 22 të festivalit Dokufest, i cili fillon në datë 4 gusht. Kryetari i Prizrenit, Totaj, ka shoqëruar mysafirin e ti nga Shkodra Benet Beci edhe në hapësirat e parkut trajnimeve dhe inovacionit. Gjatë qëndrimit të kryetarit të Shkodrës Benet Beci, në qytetin e Prizrenit bashkë me nikoqirin e ti Shaqir Totaj, vizituan edhe parkun e trajnimeve dhe inovacionit. Me këtë rast, kryetari Totaj tha se ata u informuar rreth funksionalizimit, planeve dhe të arriturave në këtë zonë të veçantë për zhvillim ekonomik dhe jo vetëm. Sot bashkë me mysafirin tonë kryetarin e Shkodrës erdhëm përveç tjerash edhe në ITP, për shkak se është një projekt interesant, është një park i trajnimit dhe inovacionit. Edhe gjithsesi Prizreni krenuat që e ka këtë park këtu, po u takum edhe me menaxherin e parkut edhe morëm informacione mbi mënyrën se si funksionon, mbi planet e tyre, mbi të arriturat e tyre, edhe këtë kjo në funksion të dhënjes informacioneve të kryetarit të Shkodrës, zotit Benet, si një ide e mundshme që ndoshta edhe në Shkodrë të ketë një park të tillë. Kurse kryetari i bashkisë së Shkodrës Beci theksoi se këtë vizit në ITP jemi duke zhvilluar me qëllim të bashkëpunimit të mëtutjeshëm në mes të dy qyteteve Prizrenit dhe Shkodrës. Është një vizit me shumë interes, është një eksperiencë më të mirë për cilat kam dëgjuar në Tiranë, të parkut të inovacionit të ITP-s këtu, sot e pash në realitet çfarë dhe si është organizuar, është një mundësi që ne mund ta replikojmë, mund ta bëjmë edhe në Shkodër, po e shohim në kuadrin e një bashkëpunimi që kemi me kryetarin dhe disa diskutimeve që kemi parë në lidhjen e Shkodrës dhe Prizrenit, të shkëmbimit të eksperiencave të rritjes bashkëpunimit. Por më është impresionuese dhe njëkohësisht e shoh si një eksperiencë të mirë cilën edhe mund ta aplikojmë. Kryetarët po ashtu njoftuan rreth funksionimit të parkut dhe veprimtarive të ndryshme që zhvillohen në të gjithë ambientin e ITP-së. E ndërsa në fundjavë për herë të parë është organizuar turnes simbolik i futbolit nga ish lojtar që kanë qenë pjesë e skuadrave të ndryshme gjatë kohës rezistencës së shqiptarve ndaj okupimit të egër sërb. Me këtë rast janë nderuar edhe ish lojtar tani dëshmorë të kombit, si dhe ata që kanë kontribuar për lirinë e Kosovës nën uniformën e UÇK-së.
Këtë fundjavë janë bërë bashkë shumë ish futbolistë të kohës e rezistencës gjatë viteve të 90-tat të shekullit të kaluar dhe para se të fillonin ndeshjet e turneut të parë të këtij lloji që është iniciuar nga ish lojtarë i disa skuadrave futbollistike dhe veterani i UÇK-s Faik Berisha nga Lëndëvica, ata kanë nderuar me homazhe dhe buçeta lulesh ish bashkëlojtarët dhe bashkëluftëtarët, heroin e Kosovës Përparim Thaçi dhe ish komandantin UÇK-s Xhavit Elshani, të cilët prenë të qetë në varrezat e dëshmorëve në Lëndëvicë. Iniciuesi i turneut Faik Berisha tha se ideja për organizimin e kësaj ngjarje ka për synim që sërish të bëjë bashkë futbollistët e dikurshëm që në okupimin e egër serb mbajtën gjallë sportin kosovar dhe për të përkujtuar shumë shok që u flijuan për lirinë e vendin tonë, por dhe që dhanë kontribut të jashtëzakonshëm në sport e luftë dhe ndërruan jetë pasaj. Është një ditë që i kemi mbledh ish futbollistët e viteve 90-ta që kemi qenë shok së bashku, kemi luftuar edhe me Xhavitin, me Përparimin. Shumica janë që kanë luajtur me dytë, edhe me dëshmorin e kombit Përparim Thaçin, por edhe me shokin e tonë të ndjerë Xhavit Elshanin. Janë të rreth nga Gjakova, Student Qani, Xerzja, nga të rreth i Hasit, Vrini, me gjithë ata që kemi luajtur vitin e 90-ta deri në fillimin e luftës. Po janë edhe shok tanë që kanë marrë pjesë edhe në luftë, edhe disa janë invalid, edhe si. Është një gjë shumë e mirë që pas shumë vitesh jemi tu taku me disa edhe për herë të parë, ka që nuk kemi po prej pas luftës. Po emocionet janë shumë të mëdha, për shembull kemi lojtarë të studentçanit që kemi atje, kemi lojtarë nga Xerzja që thash. Ne çfarë kushte kemi luajtur në atë kohë kanë qenë shumë kohë të vështira në terren, si situata, nuk kemi mujt me lujt ndeshje deri në fund pa na pengu okupatori serb. Sot kjo është edhe një pamje e trive që mi bën, na jemi të lirë. I kanë kushtet shumë më të mira për me lujt, me ecë përpara futbolli. I lumtët që ndodhet në mesin e bashkëlojtarëve dhe bashkëluftëtarëve të vet ndije edhe Gzim Daka, lojtari shumë vjeçar i ekipeve nga Gjakova, i cili pati porosi për futbollistët e rinj që të përkushtohen më tepër në sport, duke marrë shembull sakrificën e shumë gjeneratave që mbajnë gjallë sportin më të popularizuar në botë në kohëra shumë të vështira për popullin tonë. Sot do është një knasi po takohemi mas shumë viteve bashkë, po që ka është ma kryesoria edhe ajo sublimja e këti turneot është që sot i kemi dy shok tonë, ishë bashkë luftetarë, po njëri është dëshmorë dhe tjetëri në ka ndru jetë para dy viteve Xhavit Elshani me Përparim Thaçin, të cilit na jemi krenarë që i kemi pas mesin tonë. Kështu që ka të them tjetër, kësi evenimente për kësi njerëz dhe për bashkë futbolistë tonë të viteve 90-90 që është një plejadë e artë e Kosovës, është një ushtri, një pjesë vazhdueshme e ushtrisë lindore të Kosovës, të cilit i kemi dalë ball okupatorit dhe i kemi sfidu me ndeshjet, sikur që e dini edhe ju vetë që jeni kona aktor të aty në ndeshjeve, edhe jam krenar për atë punë me këta shok, unë edhe këta shok të mi edhe si ti, besoj si edhe ti i bashkangjites të urimit tim, ju falenderoj nga zemra, i shala kësi evenimente do të kemi prapë, e do të mlidhemi edhe ma gjensirë se nuk është vishë komuna Prizrenit e Gjakovës e Raovecit edhe e Suarekes, po e jonë shumë komuna tjera që kemi me qindra futbolista dhe sportist, po edhe bashkë luftetarë që kanë qenë futbolista të ndryshme të ekipeve të Kosovës. Nga mërgimi kishtë ardhur edhe Fadil Osmanollaj, i cili gjithashtu në thasë ndijet i emocionuar që ndodhej mes miqve të ti, me të cilët dikur në një kohë të rëndë luanin futbol në Kosovën e Robruar. Edhe gjithë dëshmorëve, kjo është në rëndë para, ata s'duan të harrojmë kur. Në rëndë dytë, kemi lujt me ta borë për para. Është një ndjenë posaçërisht për mua e veçantë, por me gjithë atë jeta vazhdojnë, s'kemi që të bëjnë. Unë, pi natë 4 dhe më honë jam jashtë në Gjermani, jam, si me thonë, shumë i lumëtur, edhe, si me thonë, s'kam diçka, nuk kam fjallë ndoshta, por me gjitha ta duhet... Sot kënë takuar shumë. Dita parë, po, shumë, me thonë drejten, se kam qenë edhe për komtarë në Kosovë, s'kam lujtë, njofin shumë, me gjithë për pjavoj, po, po, kam qenë, si me thonë, ndashta në treblerej me i mje aty atësaj kohë. Por kam shok shumë që kanë konë njëjtë si unë, ndashta edhe matë mire kemi këtë Trugovës me dinë, edhe a ishte njërë ndërë letarë të thuja matë mire të rajonit, por o konë situata edhe s'kemi mujtë kërë gjëmë e bërë. Kurse tash është situata edhe besoj se edhe duhet me dhonë maksimume se kemi talenta.
Në këtë turne, u zhvilluan ndeshje interesante në fushën sportive të shkollës në fshatin Lendovic, ku rezultati ishte në plan të dytë. Ky turne, sipas organizatorëve, pritet në të ardhmen të tradicional dhe më masovik. Pas një pauze disa vjeçare, është reaktivizuar klubi i futbollit Drini i Bardh, i cili do të garojë në ligën e tretë të Kosovës në futboll. Pas themelimit të kryesisë së klubit, të shtunën është prezentuar edhe trajneri Zymber Elshani. Kryetari i klubit Mustaf Totaj ka thënë se reaktivizimi i klubit ka për synim zhvillimin dhe masovizimin e sportit në zonën e Hasit, duke shtuar se me mbështetjen si gjithin hasianët, presim të kemi një klubol respektabil në të ardhmen e afërt, ndërsa e vlerësoi si projekt rëndësishëm ndërtimin e stadiumit futbolistik në Gjonaj. Optimist se klubi i futbollit Drini i Bardh do të jetë klub që synon ngritjen në ligat e Republikës së Kosovës, u shprehën edhe trajneri Zymber Elshani dhe lojtari Sulejman Limani. Reaktivizimi i klubit me kryesi të re e qëllimi ynë është me zhvillu sportin në Has, qëllimi ynë është që tri të Hasit kanë me shkat mirën, që zotit edhe stadiumin a ka maru, është në përfundim e sipër, kështu që e kemi një vullnet shumë atë madhë me hecë përpara me futbol, sa mundëm edhe sa dim. Edhe deshte më shtu që komplet kemi dëshirë që të na ndimoj gjithë Hasi, se unë jemi bërë së bashku tre lokalet ushqimore të Hasit, restorant Lisi, restorant Geti edhe Piceria Venecia. Na tre kemi marrë iniciativë së bashku që klubin Drini i Bardh Has të reaktivizohem në ligën e tretë edhe do japim gjithë shka ata shka mundëm edhe për këtë klub. Ka shtyrë ajo që këtu u bën një organizimi i ri, dhe stadiumi i ri, bas biseda me kryetari që kemi pas Mustafën, kemi vendosë që t'jem pjesë e klubit futbolistik Drini i Bardh. Besoj me dijen time të t'jap gjithë gjithë nga vetja, që klubit të rritë sukseset, të shofim të ashtë me ardhen në lejtarve, do t'kemi të ashtë bisedime me kryesin, shka të mujna me pru edhe sa lojtarë këtu janë vendorë janë gjithë Kosovarë jemi, po vendorë në i quja ta që janë këtu, as janë dhe këtu të fshatit, o gjithë Hasit, dhe t'i shkrujmë, dhe t'i shenojmë, emrat, sa janë, edhe sa lojtarë në vynë që na t'i bojmë 22-25 lojtarë t'i kemi në dispozicion. Mua më shtyri disa kushte, si për shembull, kur e pash një organizim dhe rikthim të klubit Drini i Bardh, më shtyri që t'i afrohem klubit dhe t'a plotësojmë objektivin ton që t'a ngrisim klubin një ligë më lartë. Falenderoj të gjithë ata që më kanë afruar dhe më kanë ftuar, më kanë besuar. Shpresojm që t'i arrijm objektivat. E tani ndrojmë temë të informacionit. Në fundjavë përplot me vizitorë dhe atmosferë të këndshme verore, ka qenë njëra nga pishinat më të mira në vendin ton, ajo Santea, që ndovët në lagjen Arbana të Prizrenit. Ju sjellim atmosferën që ka mbretëruar atje. Do se njën regull, uj shumë i pasër, ka marrë shumë nxejt,
jena duke naq. Shpërndeshim. Çfarë do të kishit shtu në këtë pishin? E kisha shtu një sen që ma shpesh me posi që ku mund pak dhe jo veç dila e me posi ma shumë atmosferë ma shpesh. Ta që vjene la ta garnoqe ta që pithlejnë. E me posi ma shumë atmosferë ma mija. Mi e shumë u knaqmi, jam me dy vajzët e mija, jena orë prej Zvicrën përshem, dullum pak, hera parë, dita parë, sëtë. Mi e shumë, ma mi e si në Turki, për mu ma mi e si në Turki është. U knaqmi, u knaqmi, shumë bukër. Qka për përqenë? Po marrë me shok, pishina po më qenë shumë. Qa po të përqenë me shumë? Po më përqenë këto, e ato përgoni këtu. Qa që dash me pasu një qëtë? Edhe një skele, aty me kësuj. Si u, e a më di, si trampolin. Për momentin kemi kapacitet 1968 ulse. Për momentin i kena plus ulse ka rrik që s'kena posë ven. Interesimi dhe më si të mësë e dile është dhe veçant, është në emocion në të noja, mi po të në këtë njerëzi mrena. është koki pomjës edhe një përshin që e kena matë mirë ndështë në Kosovë. Dison për shemë dhe dile, kena 5 DJ që edhe në ashtë të në nevojë se u konë edhe jove në kalu në meni DJ u konë flëtë, ma shumë se tash. E tash për mundu me bo një varë ndryshimi që të sot për shemë DJ Aciri është rezident, Lil Miss, DJ Flex, DJ Trouble, DJ Rolly, janë pes për ty në sotvesh. Është rava tani të ndëruar shikues të përcjellim të tjera informacione të ditës së sotme. Së dhënësi i qeverisë për parim kryeziu njoftoi se kryeministri Albin Kurti nuk do t'i shkojë në takim të hënën homologut të tij të Shqipërisë Edi Rama në kuadër të takimit me liderët e Ballkanit Perëndimor. Kryeziu shkroi në Facebook se Kurti ka marrë ftesë nga Rama një javë më parë për një drekje formale me komisionerin evropian Oliver Varhelyi, ku janë të ftuar edhe kryetarë të tjerë të Ballkanit Perëndimor. Por sipas tij, Kurti muaj më parë ka konfirmuar pjesëmarrjen në një konferencë tjetër në Greqi. Para një jave, kryeministri i Kosovës Albin Kurti është ftuar nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama për një drekje formale me komisionerin evropian Oliver Varhelyi në Tiranë, e ku janë të ftuar të marrin pjesë edhe kryeministrat e tjerë të Ballkanit Perëndimor. Kryeministri Kurti ka njoftuar kryeministrin Rama që nuk do të mund të shkojë kësaj radhe, meqë muaj më parë ka konfirmuar pjesëmarrjen në një konferencë në Kretë të Greqisë, e ku paneli për Ballkanin Perëndimor është saktësisht në ditën e njëjtë e në kohën e njëjtë, ka shkruar ai. Ministri i Mbrojtjes Armen Mehaj ka bërë thirrje që qytetarët të japin kontributin e tyre duke dhëruar në fondin e sigurisë. Mehaj ka thënë se ushtria përmes investimit në armatime dhe pajisje të tjera ushtarake po konsolidohet në vazhdimsi. Që të jetë edhe më e fortë për të garantuar një Kosovë më të sigurt, të gjithë qytetarët të dashur mund të kontriboni duke dhëruar në fondin e sigurisë në llogarinë aktive brenda apo jashtë vendit. Për kontribute brenda vendit mund të përdorni llogarinë e hapur në BÇK, ndërsa jashtë vendit llogarinë ndërkombëtare, ka njoftuar ministri. Ka qenë mësues. Dëshmitari Rustem Mustafa Remi ish komandanti ushtrisë qlirimtare të Kosovës në zonën operative të Labit në gjykimin dhe Hashim Thaqit dhe të tjerve, të hënën tha se antarët e shtabit të përgjithshëm përveç Ram Bujës dhe Jakub Krasniqit, kanë qëndruar jashtë Kosovës gjatë luftës në periudën tetor 1998 deri në mars të vitit 1999. Të gjithë qëndronin jashtë vendit me përjashtim të Jakub Krasniqit, Ram Bujës dhe komandantët e zonave, të gjithë të tjerë qëndronin jashtë vendit, tha Remi.
U përkujtua 25 vjetori i betejës së UQK-s te kullat e Hoxhës. Kryetari i Shkodrës, Benet Beci, vizitoi Prizrenin. Reaktivizohet skuadra e futbolit Drini Bardh nga Gjonaj i Hasit. Të ndëruar shikuesi, ishte gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion të lajmëve. Deri në takimin tonë të radhës, mirëmbetëshit.